Përshëndetje gjithëve, shumë nga ju më keni kontaktu dhe më keni me shumë të drejtë më keni thënë po pse nuk më bën video edhe në gjuhën shqipe. Më keni kërkuar shumë se si mund bëhet lidhja e një dhampe dhe komandimi i një dhampe nga dy pika të ndryshme. Unë kam bërë një shembull shumë të thjeshtë, kam bërë një shembull të respektu gjithmonë normativat italiane, quhet CEI 648, CEI do të thonë Komiteti Elektroteknik Italian. Për sa i përket ngjyrave, nëpër video që ju mbaj, respektoj gjithmonë këta normativa. Shpresoj që edhe në Shqipëri të respektohen të njëjtat normativa. Edhe pse në teori kështu duhet të jetë, por jo gjithmonë kam pa shumë impiante për fatkeq jo gjithmonë njeken dhe sidomos ke ngjyrat e përcjellsave është një tmerr i madh kur shihet edhe shtëpia shumë ose ndërmarrje ku pronarët kanë harxuar një sasi të madhe lekësh për impiantet janë mbame jo gjithmonë për fat mirë, por lanë mu dëshiru shumë impiantet. Atëherë, gjëja kryesore në çdo impiant elektrik, gjëja kryesore është mbrojtja. Mbrojtja duhet me kanë me salvavit ose me diferencial, me çelësin salvavit diferencial dhe me mbrojtjen sipas fuqisë të përcjellsave sipas fuqisë të utilizatorëve që do të shkojmë që do t'i shërbejmë. Atëherë, një ndër gjërat më kryesore në impiantin elektrik është tokëzimi. Tokëzimi bëhet gjithmonë me këtë telin këtu dhe përdoret ngjyra jeshil ose e gjerbe me të verdh dhe ky shkon direkt dhe nuk shkputet nga interruptorat ose shkon direkt nga skatula lidhëse e gjithë përcjellseve dhe shkon ke pajisja finale që mund të jetë një pompë, një televizor, një furrë, një kondicionator, çdo që të jenë, ky duhet të jetë direkt dhe është i domosdoshëm gjithmonë në çdo pajisje elektrike. Një përcjellsi tjetër është përcjellsi blu, i cili identifikohet si neutro, dhe ky duhet të jetë gjithmonë blu. Pse po e specifikoj? Sepse në momentin që unë bëj një impiant elektrik ose një koleg i jam i bën një impiant elektrik dhe një person i tretë e hap këtë shkatullën ku janë më lidhjet, këtë pikën e lidhjeve, atëherë me sy do të jenë krejt e thjesht identifikimi i linjave. Kjo se njeket një standard evropian, në këtë rast standard italian, për lidhjet. Kurse për sa i përket telit fazës, mund të përdorim gri, zezë ose kafe. Këta tre ngjyra, domethënë, kjo se respektojmë normativën italiane, këto tre ngjyrat janë që duhet të përdoren për fazën, për sa i përket 220 voltit për banesat tona. Në këtë rast nuk kam përdorur zezën, nga deviatori dhe kam përdorur dy deviatora. Për me ndez një dhampë nga dy pika duhen dy deviatora. Që mos ta harroj se kishte pjesa kryesore. Me ndez një dhampë nga një pikë duhet një çels, nga dy pika duhen dy deviatora, nga tre pika duhen dy deviatora dhe një invertitor. Nga 4 pika, gjithmonë 2 deviatorë dhe 2 invertitor, nga 5 pika, 2 deviatorë dhe 3 invertitor, po këta janë shembuj tjerë dhe video tjera që i kam bë. Në këtë rast kena vendosur 2 deviatora. 2 deviatorët, do të thonë hin teli i fazës hin ke deviatori këtu, kjo këtu. Këto dy tela quhen balerini, mandaj po shpjegoj edhe pse hi. Dhe del me një tel tjetër, një ngjyrë tjetër nga faza dhe shkon në drejtim dhampes. Do të thonë kur na nollena dhe hapim një shkatull elektrike ose dona me fut fiet për një shkatull për një gjatë tillë për me bën një lidhje të tillë, në momentin që na hapim, na këtu direkt e kuptojmë se cila është faza dhe cilat janë telat që shkojnë në drejtim deviatorit tjetër. Kjo se hapim shkatullën tjetër, e kuptojmë direkt se cilat janë telat që vijnë nga përcjellsat, përcjellsat që vijnë nga deviatori tjetër dhe këtu është dalja që shkon drejt dhampës. Po provoj me shpjegu këtu. Ky është paneli, këtu, me gjitha mbrojtjet që nevojiten për impiantin.
do të thonë si salvavit ose diferencial, dhe çelësi për mbrojtjen e përcjellsave. Neutri, që është gjithmonë me ngjyrën blu thame, dhe simboli është me N, shkon direkt ke dhampa. Ky këtu është përcjellsi i tokëzimit, është jeshil i gjelbër me të verdh. Ky është simboli në skemat elektrike i tokëzimit. Dhampa është me 220 voltën, kjo është simboli i thjeshtuar i dhampës. Këtu kena përcjellsin e fazës, që i del gjithmonë nga këtu, nga mbrojtjet e ndryshme që kena nga paneli elektrik. Faza është kjo këtu, hyn ke deviatori i parë. Kjo është simboli i deviatorit në për skemat elektrike, mandaj në për video tjera mund të lexojmë disa skema, se shumë nga ju më keni shkruar se si mund të lexohen disa skema që ne i përdorim këtu çdo ditë. Do të fillojmë nga më të thjeshtat normalisht. Faza hyn ke deviatori i parë. Deviatori i parë në momentin që na po marrim që shembull këtë këtu, ka një hyrje dhe 2 dalje. Hyrja është e shënuar me L, kurse 1, 2 janë daljet. Me germen L. Me shkronjën L, falni. Këta janë daljet, hyn te tjetri dhe del tek tjetri. Do të thonë, në momentin që faza vjen këtu, arrin këtu dhe shkon këtu sipër, me anë të përcjellsit, në këtë rast me njërin nga përcjellsat, vjen ke deviatori tjetër, por kjo se vjen këtu dhe ky në këtë moment gjendet poshtë, i kyçur poshtë, atëherë dhampa nuk ndizet. Në fakt kështu si e kam dizenjuar unë, dhampa është e fikur. Në momentin që njëri nga 2 deviatoret ne e lvizin, atëherë dhampa ndizet. Pse ndizet? Kjo se lvizim këtë deviatorin këtu, ai shkon poshtë, kjo bën këtë lvizje, nga këtu vjen faza dhe kalon poshtë, këtu e gjen të mbyllur dhe vjen ke dhampa ndaj dhampën. Do të thonë, cilin nga këta dy që na lvizim, ai do të ndajë dhampën. Cilin nga këta dy që na fikum, ose e rilvizim edhe herë ai fik dhampën. Ky është shembulli. Në këtë shembull kam marrë 2 të ndryshëm, vetëm thjesht me kanë sa më thjesht videoja që me kanë që nuk ka rëndësi marka, modeli, ngjyra, por çdo deviator i çdo marke bën të njëjtin funksion. Që këtu ndizet dhampa. Këtu mund ta fikum. Këtu e ndizim. Këtu mund ta fikum. Ose ndizim dhe e fikum këtu. Kjo është shembulli i lidhjes të 2 deviatoreve për ndezin dhe fikin ose komandimin e një dhampe, tu i përdor ngjyrat e përcjellsave që përdoren në shtetin italian. Si referim i normës CEI 648. Shumë faleminderit, shpresoj që tisha bëjegi i qartë, por edhe dialekti e kuptoj se nuk më ndihmon shumë për me ba videot, do të thënë gjuhë tjera janë shumë ma thjesht me ba këtë video, por e shoh që vlerësohen shumë, sepse ka shumë nërthojza, ka shumë rrëmuj në për internet, shumë kush është adaptuar, ashtu si ka ardhur ma marr, unë shoh shumë tela që përdorin edhe telin e tokëzimit e përdorin si fazë, si nul, por në kjo se në njëkum disa normativa është gjaja ma mirë, sepse personi ose kolegu i jem që mund të shkojmë para me jetë ose mas me jetë, dhe gjithmonë kjo se hap një skadër ose një impjant elektrik, dhe në kjo se gjithë flasim të njëjtin gjuhë për sa i përket standardeve, është gjaja më mirë se nuk rrezikojmë për me ba gjana që për fat keq ndodhin, sepse shumë shpesh ndodhin edhe pse nuk njeken, pse nuk respektohen ngjyrat. Do të thonë, përsërisim edhe herë ngjyrat, faza është i gri, zezë ose kafe, ke hin ke deviatori i parë, prej të i parit e i dyti mund vëmë 2 ngjyra
të bardha, të kuqe, të verdha, vjollë, roz, çfarë do ngjyre tjetër, te detektori i dytë, kurse faza që i del për detektori i dytë dhe shkon te llampa duhet me ka një ngjyrë e ndryshme nga kjo faza këtu. Kështu që i kena edhe më të thjeshta për me i lidhë. Ja. Shumë faleminderit.